Ndalem pak, nuk prekem nga fjalët e tua. Se merresh me gjakun shqiptar, edhe unë jam rrit jashtë shtetit. Jam rrit Milano që e vogël me lloj lloj race. E ajo është pasuri, është pasurosh kur rritesh me gjithë botën. Nuk është të kërkosh, nuk është të O Juela, çfarë pasurie më ti dole si Rogerta? Masa ti dole si Rogerta. Je njeri i shpërfytyruar. Jo, jo, unë jam një person që është mbrojt nga fytyrat e juja, nga akuzat e juja për dashuri. Ju keni akuzu, ju keni akuzu, ti, ti je i pari që ofendon Tankolen për moshe. O djalë, argumenti jot ku është me Tankolen, që je 53 vjeç, je imoral. Një njeri me moshën e Tankolës duhet të tregojë këtu kulturë dhe autoritet. Duhet t'japi mesazhe. Do ta fitosh apo do ta fitosh bastin? Do ta fitosh apo do ta fitosh bastin? Ke mos u merr me gjakun shqiptar ti. Po do flasësh. Ti e di çfarë të këshilloj. Oj mashtruese. Do të këshilloj aty të jetoje jashtë shtetit për me marrë pak përvojë, se të duhet. Të duhet përvojë aty. Të duhet shumë përvoja mu rrit jashtë shtetit. Ti s'di çfarë do të thotë mu rrit jashtë shtetit, o djalë i dashur. Ti nuk di çfarë do të thotë emigrimi. Mos u merr me pyetjet e emigrimit. Unë kam gjithë dajat në emigrim. Mos u merr. E kam hallin në emigrim. Kush je ti? Unë kam gjithë në emigrim, do të tregoj fytyra jote më emigrim. Hajde Juela, ikë Rogerti. Hajde Juela. Mos me rolin e viktimës. Lodhë me një tjetër. Me baca të ndryshme, vetëm pasuri. Është pasuri. Është pasuri. Lodhë me një tjetër. Rolin e viktimës. Hajde. Për vete, Ja ku e ke, Rogerta me Rogertin. Rolin e viktimës, hajde. E pe viktimën prime. E pe viktimën prime. Sa e ke vu bastin? Jo, jo, ti sa e ke vu bastin? Po ku ti ju zgjut i ditë bukur çfarë të shpiki për Mateo se s'kemi se sulmojmë sot. Mateo komandon Brikenën se ecën. Brikena komandon Mateon se ecën. Një fish i parë se të hyni se ecën.